Çfarë ndodhi, unë mora drejtim shumë ndryshe, vlla. Ta kam thënë, vlla, nuk jam më aty në atë rrugë. Po s'di çka me thonë, unë vetë ke shku që atë rrugë tash, obviously, nga që nësi. 100% s'kela ka pasoja, o vlla. Mua më vjen e di një gjë që më djeg, se jena atë vend e shikoj veten se kemi qenë aty, e shikoj veten si në atë vend, vlla. E urrej që po i dëgjon këto muhabete. Wallahi e din, e di sa e urrej që po i dëgjon këto muhabete s'kela. Well, you in deep, man, you in deep. That's why everything just started getting upside down, innit? Po s'kil provova me i thënë, unë përmenda emrin, ti e di vetë situatën kur kemi fol kur isha në burg në Suicide. I thashë, o Mili, jam i shtëpis. Ai prap vetëm i te gojes te Klevio. I don't know, man. I get it, bro. Tani më vjen mua me 20 veta s'killa, s'kam për t'ja harruar një jetë të të, vlla. E di sa më prek, 20 veta, man. më djeg zemra s'killa se je aty e vlla, e di situatën tënde. I ka ardhë me 20 veta, o shë. Bro, nuk ja harroj një jetë të të, vlla. Po vetë i the hajde, o shë. Vetë më takonte mua, në vinte të fliste me mua, bro. A mendon se do të bëj unë ty, do të lëndoj unë ty në atë vend, më s'killa? Po bro, që të thonë, o shok, man, që... Oh, bro, I'm not understanding what you're saying, bro. For real. Bro, he's crossed the line, skill, man. He's crossed the line, akhi. Bro, you crossed the line as well. You was mentioning other shit about man, and then That's me. Unë po i thoja që o vlla jam i brendshëm, jam i shtëpis. Just stop. There's ishin 100.000 veta duke na pa live, oxhi. 100.000 veta na shikojnë live e unë vetëm tri aty, të humbave unë durimin, o. Hajde, man, but fuck that. S'get qa rrugën, qa më thonë, G, man. Obviously, I'm pissed I'm in jail. I wish I was on road, and then obviously would have handled shit differently, innit? Si jeti?